Thirrjes që ambasadori amerikan e Yuri Kim ju drejtoi liderëve politik pak ditë më parë për të mos kandiduar në zgjedhje njerëz të korruptuar dhe të lidhur me krimin. Edi Rama ju përgjigj duke thënë se partitë nuk janë drejtori policie dhe se Partia Socialiste do zbatoj ligjet për kontrollin e kandidatëve për deputet. Ne kemi ligjin, zbatojmë ligjin. Përgjithësia e kujdo që gënjen në vetë deklarim është përgjegjësi individuale, nuk është përgjegjësi partie. Partitë nuk janë drejtori policie, partitë verifikojnë në bazë ligjit dhe në bazë ligjit ne kemi bërë gjithmonë verifikimet. Pastaj, nëse dikush më përsipër të shkojë përpara drejtësisë duke bërë deklarime të rreme, është krejtësisht individuale. Nuk kemi asnjë mundësi të ngremë salla torturash nëpër selitë e partive për të nxjerë deri në fund nëse dikush fshet diçka që nuk figuron nëpër letrat që janë në dispozicion. Rama duket se nuk e ka vënë veshin në rekomandimin e Komisionit të Venecias që kryetarët partia këtë mos kandidojnë një herësh në disa qarqe në zgjedhje. Kryeministri la të kuptojë se me shumë gjasa do të kandidojë në Vlorë dhe Durrës. Ky është problemi më i vogël, por është e sigurt që Vlorën unë nuk e lë dhe Durrësit i kam një borxh. Mbrëmjen e kësaj të hënë mbërri në Shqipëri vaksinat anti-Covid nga Pfizer. Kryeministri Rama pohoi se numri i dozave nuk është ai lajmëruar më parë, por shtoi se po shihet mundësia e një marrëveshje me AstraZeneca-n. Sipas konfirmimit fundit, dozat e para mbërrin sot në darkë dhe do të vazhdojnë me faza, ndërkohë që jemi shumë afër një marrëveshje përfundimtare me AstraZeneca-n dhe po vazhdojmë kontaktet tona me disa vende, janë tre shtete me të cilat ne vazhdojmë kontaktet dhe jemi po ashtu në rrugë të mbarë, kështu që për momentin mund ta them pa ndonjë optimizëm të ekzageruar që skenari i parë i vaksinimit brenda 14 muajsh nuk ka rënë akoma. Deklaratat kryeministri Rama i bëri pas mbledhjes së shtabit elektoral të Partisë Socialiste, ku analizuat ecuria e përgatitjeve të partisë në bazë në funksion të zgjedhjeve politike të 25 prillit.